Përshëndetje. Desha t'ju tregoj se çfarë më ndodhi gjatë një takime kur isha në pushime. Disa muaj para fillimit të universitetit në Tiranë, vendosa të shkoja në një fest ditore atje. Isha nga zëlluar për idenë jetesës në atë qytet dhe dëshiroja të kontrolloja para se të shkoja. Kam rezervuar një apartament pushimi në vërsit të qytetit dhe kam lënë takime në një faqe takimesh, edhe pse unë do të jem në Tiranë vetëm për një javë. Unë mendova se nuk do të lëndohem, nëse do të takoja njerëz të rinj dhe të delja me ta. Sa po kisha hyrë në këtë faqe të takimit, unë mora një përgjigje nga një antar me shkujt të asaj faqe, dritani, dhe on, e ai kishim takimin ton të përbashkët. Ne ishim të dy në të njëjtën mosh, me prejardhje kosovare, dhe gati për të hyrë në një program pas universitar. Ne ishim fizikisht të tërhequr me njëri tjetrit. Ai nuk jeton të larg nga on, kështu që ne planifikuam të atakohemi për darë. Që nga fillimi, dritani ishte miqësor, lafazan dhe qesharak. Pas darkës, ne pim disa herë në një bar. Dhe para se ta dija, ora kishte kaluar një e mëngjesit. Dhe kua për mua ishte të largohesha. Isha pak e mpijit, kështu që dritani tha se do me dërgante në shtëpe me një takse. Gjatë udhtimit në takse, e lejova dritanin të më pothe. Shumë shpejt duart e ti ishin mbi mua, por unë nuk e durova atë. Unë nuk mendova dyherë për të ftuar atë në shtëpe. Ai duke i mirë. Në fund të fundit, dhe në atë kohë nuk po mendoja për të bërë atë punën, sepse isha ka qelodhur. Ajo që ka unë dëshiroja ishte që të shtrihesha pranë dritanit në shtrat, dhe të kaloja dhe ai gjithashtu kishte pirë, pak dhe jo shumë. Sa po mbylla derën e përparme, dritani u kthye në një përbendsh. Ai më shtyu fort mbi shtrat, dhe shpejt unë gjetë si për meje. Jam munduar ta largoj nën peshën e tij, por kam arritur ta hedh poshtë atë. Gjëja tjetër që e dija më tërhoqi në dyshemej dhe më mbështeti duart poshtë para se të kthehej si për meje. Vura re sa i kishte zbërthyer gjinset e tija. Kur bërtita për ndim dhe fillova të qaj, ai buri dorën mbi gojën time. Dora tjetër e tij arriti në këmbën time, në përpjekje për të më të hequr brekët e mia poshtë. Pa pritmas, djeva gishtat e tij të cilat u futshin në pjesën e zogut tem. E dija se çfarë do të ndodhte, dhe më tmerroi shumë. Dritani ishte më i madh se unë, kështu që nuk isha asë një mënyrë që të mund të largaja ose të mundosha të shtyhesha me ta, por e dija që nëse unë do i bia diku mund të lirohesha. Pastaj vura re një statuj të vogël metali, në një nga tavolinat ansore. E kam kapur dhe i rash dritanit në kokë. A i përshkoj me dhëmbje dhe më rëkulli si mbi shemej. Në fund isha e lirë të ekja. Si e pirë që isha, ardhita të ngrihesha. Unisa të dera e përparme, dhe hapa atë, dhe i thash dritanit të delte nga apartamenti em. Ose, do të bërtesja me zë të lartë në të gjithë ndërtesën, për të ndëgjuar. Duke mbajtur kokën të cilën e vura re, kishte pak rjedhje, a i mori paltën dhe u largua, ende duke u dridhur nga frika e mbylla dhe e kyqa derën, pas ti, dhe u rëzova në dyshemejë. Çfarë po mendaja, të cilja një shtëpinjë të huaj? Unë mund të isha shumë kesh tani, mund të ma bënd të atë punën me zëra e. Unë nuk bëra asgjë me dritanin, madje asë nuk e raportova në organe. Kompetente dhe nuk i thash familjes time se çfarë më ndodhe. Isha shumë e zëngosh dhe përveç kësaj, ndihesha përgjegjëse sepse kishte lajuar atë të hynte në shtëpinë time.
Sigur dalia pazartja, do të ishte më mirë dhe festat e mia nuk do të ishin prishur deri në këtë mënyrë. Pas kësaj përvoje, unë nuk pranoja të delja në takime më në Tiran. Gjatë 5 ditëve të ardhshme që isha në pushime, imaginova se dritani po më përgjante. Unë u bëra hipervigilente, kudo që shkoja u shikoja mbi shpatullin time. Dhe nëse shija dikë që duke si dritani, do të ngrihesha. Kur shkova në shtëpi gjatë natës, nuk do mbyllja vetëm derën e përparme, por do të mbështetja edhe një karrike të rënd pasaj. Sepse kisha frikë se dritani do të kthehej për të më dëmtuar. Ai e dinte se ku kam jetuar, në fund të fundit. Pas shumë javëve, pas asaj që më ndodhe, unë nuk isha vetë. Edhe kur u ktheva në pej, ndjeva sikur dritani ishte afër duke më shikuar. Më mori shumë kohë që më në fund të ndjehesha përsëri e sigurt. Por vetmja gjë që ka qëndruar me mua është ndjenja e shkeljes. Unë ndoshta nuk isha e prekur, por ende ndjehem e nevereqme dhe e pestë. Unë ende mund të parafyroj duart e dritanit duke u shtrirë mbi këmbët e mia, dhe kjo po më bën që të mos ndjehem as pak mirë. Ndjehem si ajo që ndodhe ishte faji im. Unë vazhdoj të mendoj se si do të ishin gjërat ndryshe për të mos e kisha ftuar dritanin. Unë ende jam e zemruar për atë që ka ndodhur. Unë jam e zemruar me dritanin, por edhe me veten time. Ajo që më ndodhi me dritanit ishte një ikje e lehtë. Fatmirësisht, kjo nuk më pengoi nga ndjekja e ëndrrës time për të studiuar në Tiranë, ku unë jam tani. Këtë ditë me gjithatë unë jam pak më kujdesshme në lidhje me të cilën unë shkoj dhe ftoj në shtëpinë time. Unë zakonisht nuk ftoj djemë, sepse nëse nuk janë shokët e mi për rreth, ata nuk mund t'i besaj. Unë kam qenë një person që i besoja njerëzve, por tani jam e kujdesshme ndaj njerëzve në përgjithësi. Është një turp me të vërtetë, sepse do të doja të ishe në gjendje të hapja veten deri te një djalë dhe të hartuesha për të, pa u shfrytzuar në mënyrë për të bërë atë punën. Që kur jam kthyer në Tiranë, unë nuk e kam parë me dritanin. Unë e di që do të reagoja keq nëse do e sheja. Unë ndoshta do të ngrihesha në frikë, por unë kam mësuar mësimin tim dhe shpresoj që kur të mos përsëritet gabimi im, për të pirë në një takim dhe për të ftuar një të huaj një shtëpi. Por në atë momente isha shumë nxehur. Kështu, duke menduar se do veproja asnjëherë më njëjtë, unë dola me shoqërinë time, ku kisha shokët dhe shoqet e mi, të cilat i kisha edhe në universitet, me të cilat rria gjatë kohës së bashku. Dhe një ditë vendosëm që të bashkoheshim tek shtëpia e një shoku tonë. Ata të gjithë ishin nga Tirana, vetëm unë isha nga Kosova, por u shoqërova shumë me ta. Shkova atje dhe ju besoja atyre, pasi mendoja që i kisha shoqëri dhe s'do më bënin asgjë. Shkuam atje, pes vajza dhe ata ishin dy djemë, por shoqëroheshim me njëri tjetrin shumë mirë, dhe i në momentin kur vajzat u larguan dhe mua më lanë vetëm me të dy djemë. Në ato momente e ndjeva se ata më këshin kurdisur një korp, ku shopra tyre erdhi edhe dritani, i cili kishte treguar shokëve të mi që donte të ishte me mua. Dhe kështu ndodhi, ai prap erdhi dhe të tre së bashku më kapën me zarë, dhe më mbanin, dërsa dritani më bëri atë punën për herë të parë, më mori vajzin time. Unë fillova të qaja për ata nuk dalonin dat, e ndjeja se si shkopi i dritanit futej në zogun tem, dhe i gjithë trupi em dridhej dhe në momentin kur ai më kryen të atë punën. Por pastaj, nëse jeni kundër këtyre gjërave, bëjë një video live. Ndërsa, nëse doni ta dini edhe më tej historinë, atëherë bëjë një video në subscribe.